Nga bura te triksa i ka përdorur të gjitha, Ariola shpërthen kesh kundër Donaldit. Këtë të martë, aktoria Ariola Demiri ka bërë një deklarat të fort për Donaldin. Si pas taj, aktori ka vepruar me strategji dhe ka bërë rolin e herojt për të dalë mirë para publikut. Ariola u shpreh se Donaldi ka përdorur miqt për famën dhe suksesin e ti. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Deklarata e aktorës u kundërshtua nga Elgi Doda, i cili ishte gjithashtu i pranishëm në studio. Ai djalë do shumë suksesin, e do jashtëzakonisht shumë suksesin. Ai djalë e meriton. Për të merituar e meritojnë të gjithë. Po flasim për atë djalin. Është shtrydhur më shumë se sa duhet, ai ka përdorur protagonizmin dashje pa dashje, me merit pa merit. Me merit Ariola, pa merit, shumë raste pa merit. Rruga strategjia e Donaldit. Donaldi nuk ka patur strategji, por këtë ta themi me pastërti. Donaldi ka pasur shumë strategji. Ka pasur një super strategji. Miqti ka përdorur që të gjithë për suksesin dhe famën e tij, sepse ishte i etur për sukses. I kam thënë shumë herë, ti në këtë program ke dashur të bëhesh hero. Të përdorësh çfarëdo lloj guri duke nisur që me Borën, Trixën dhe vajzat e tjera, Sarën, Semin, Antonelën dhe Exonën. Ke bërë heroin e të gjithëve për të dalë mirë në sy të publikut. Bën si i ndjeshëm, në shumë rrugë, gabimin më të madh e bëri kur doli kundër Angel. Ai djalë ka shtrydhur veten për suksesin e tij. Çdo gjë e ka bërë vetëm për veten e tij. Thank you.